E kuptova për çështje smungjes, se edhe dy vjet të fundit në pushim, pse ti dërgova së shkupi aeroportit Kosovës se shkryshi gazeta të oh. Ja plan dy herë ka shkupi aeroportit Gjakovës që s'ka ditë kërkush shpedjas. Dy herë oh. Nga aeroporti Gjakovës ka ufuar. Ka shkupi për shembë edhe vitit 2005 dhe 2004. Me aeroplan? Oh. Pa plan, pa plan, normal. Oh. I aeroportit Gjakovës ka shkupi dy herë pushime. Dhe ju nuk e keni zbuluar këtë ndonjëherë? Kur? Po e keni organizuar ju? Po, po, kretë. Kur blatë e parë matë burë, po problemi është këtu mediat, është, jo për hipë në aeroplan, për shabar kusumi e hongër, për një herë që arë për kaja e den, tha në hipë në aeroplan privat për Istanbul. E të që ka sëtarë, po në hipë pasatarë, të që nashtë të ki parë, kësë bakë. Mirë. Dhe një e fundit, pra, se do të bëjë edhe pjesën e dytë, dhe do të transmitojmë edhe pjesën e dytë. A, mendoni këthimin aktiv politik? Që që, këtë një 2014, e kom kryë 3 vjetë e kom pas masterë profesionalë standartizimit e policisë europiane dhe sigurimit e shtetit. E kom kryë me ishë shefin e shishit që minjë Rakli Koqëllarit, që ka qenë edhe ndër grupet e poa që i ka udheqë, që i ka ushtru në atë komë Rami Zalin, ta shqemen e prakt, besoj që dhe në fund statuarit e kryë, 3 vjeqarë, studim prakt, i 50 vetë të botës, vishë 7 vjetë me mjetë enda. Periudën 3 vjeqare ka kom kalu. A, ty këni sinë? Po, 25 orë mirë në politikë. 24-25 orë mërë në politikë. Këm një mu, përshëve këm marë pjesë, i këm një mu në fërshatën 0-100, jemi kërë rival, ti e kërë kratë tjetër, unë kratë tjetër, po, pa kratë që aty ku u lipë nima, kam shku. Po. Shkoj prapë. Jeni të gatshëm, nuk e keni përfunduar me kasë. Jo, nuk e përfundoj, po nuk i përzina kërku i prekt, përshëm diku shëm pyti, edhe i detëm thanë të shok, pa 2-3 vete ta më taku me lumijen, thash, tha mes, mes shetman, thash, për shetman, ma, aja kërtoj partisë, në respektoj si institucion, se që shëtë mi të gritën në rrgovista që i thojnë vetit. Lypa ta kem, kësh pas a gjithë da dit, a gjatë javës, okej, okay, su po, jim taku 2-3 arë, privatisht, po, unë nuk kam asë që shmi livdu, asë shmi shajt, po respektoj që kërtoj partisë, asë nuk kam kufar hatë, me të se gjithë ku shëmë bëllë ekipin e vetë. Unë përshama, ku kom luftu në atë kohë, që të shëtë sot pe publikojmë, përshama 2007, në fatë mirë së dionë, për zhjetët kërtojt, ashtë ti, kërkur së dionë, e të u ka përshama ndinë e familja, ku kemi bisedu, ku vërë live, mi në gjëru, të të kësë, i mi kërë në të i kërë mjabë drejten këtë vesë, asë, po, kur kërkur së ka ditë. I kemi negociuar bashkë, që po, ti kemi kamerat live, asë, u vërë të karigëve. Kërkur po, ajo me të kërkur në karigëve, po veqër e te mi kërë. Po. Kërkur së ka ditë, edhe hera parë që një kërkur o majtë live, i kërkur të që i kërkur mjabë autorizimit, që kërkur mjabë kërkur, kërkur. Zotë Astri Tarasia, kisha knaci për këtë intervist, për në mbetën vitet pra që janë pra edhe kuvendi i LDK-s, edhe pastaj... O kuvendi këtë një tjerve... Vdekja Ibrahim Rugovës, pastaj shkuarja në Hakse...